Rikthimi i rreshjeve intensive në një pjesë të madhe të territorit të vendit ka sjell bllokimin e pjesëshëm të akseve rrugore dhe vërshimin e ujit nga malet, kryesisht në zonat malore. Situata më e rëndë ishte në Rrëshenë, ku për shkak të daljes nga shtrati të përrojit të Zmejës, ujërat e rrëmbyeshëm vërshuan në banesën e familjes Ndoj. Dëmet janë të mëdha. Kur kemi ne njime në shpaj në gjënë, të, si mi imi në shani të okë, se të pas kemi kume nëjtë, me një sakat, e kam burin sakat. Krye bashkja ku Albert Melyshi ishte në këtë shtëpi dhe premtojnë mbështetje për familjen. Në Kurbinu raportuan gjithashtu probleme nga rënja e inerteve në rrugë. Rreshjet e shiut të nisura me intensitet të lartë të gjatë paraditës së sotme kanë krijuar probleme në aksin nacional Skura e Burrel. Në shumë vende ka patur rënje të gurve dhe dherave, ndërkohë tek vendi Pasmeje pati një dalje të një porroji nga shtrati duke paralizuar të gjithë qarkullimin. Qarkullimi i mjeteve në këtë aks ishte i vështirë që prej orëve të para të ditës së sotme dhe të paktën për një orë qarkullimi i automjeteve u bllokua plotësisht. Problemi është shfaqur edhe në rrugën e Arbrit mes dy lagjeve të qytetit të Bulqizës.